Përshëndetje nxënës të dashur, sot do të fillojmë me njësinë e radhës, qarku elektrik. Rikujtim. Kemi mësuar se sistemet mund të ndanë në dy grupe. Sisteme natyrore, ku hynë sistemi diellor, sistemi i tretjes së një kafshe, sistemi nervor i njeriut, sistemi rënjor i bimve, e tjera. Sistemet natyrore mund t'i përkasin natyrës së gjallë dhe jo të gjallë. Pashtu sisteme ndahen edhe në sistemet të ndërtuara nga njeriu, ku hynë sistemet mekanike, si për shembull hidro dhe termocentralet, siç po e shihni në figurë, sistemet optike, ku hynë teleskopët, mikroskopët e tjera. Sistemet elektrike, si për shembull gjeneratorët dhe elektromotorët e tjera. Po ashtu kemi edhe sisteme elektronike të ndërtuara nga dora e njeriut, ku bëjnë pjesë kompjuterët e tjera. Po ashtu edhe qarku elektrik paraqet një sistem të ndërtuar nga njeriu. Për të ndërtuar një qark të thjesht elektrik, nevojiten këto elemente. Burimi i rrymës elektrike, që është bateria, telat e bakrit, që janë përques të rrymës, lampa elektrike dhe ndërprerësi. Qarku elektrik mund të jetë sistem i mbyllur dhe sistem i hapur. Qarku është i mbyllur, kur rryma elektrike përmes përqyesve të rrymës kalon në lampën elektrike, e cila ndriçon, dhe themi se qarku elektrik është një sistem i mbyllur, siç po e shihni në figurën B. Nëse ndërprerësi është i hapur, atëherë ndërpritet kalimi i rrymës në lampë, do me thënë lampa nuk ndizet, dhe në këtë rast kemi të bëjmë me sistem të mbyllur, siç po e shihni në figurën A. Tash do ta demonstrojmë qarkun elektrik në mënyrë praktike. Siç po shihni këtu kemi një qark elektrik i ndërtuar nga këto elemente: bateria, që është burimi i rrymës, lampa apo shpenzuesi, telat e bakrit që janë përqyes të rrymës dhe ndërprerësi. Ky qark elektrik paraqet një sistem sepse të gjitha elementet e qarkut janë në harmoni. Dhe siç po shihni, lampa po ndizet, sepse këto janë në bashkëpunim edhe në harmoni me vete. Edhe këtu a kemi një qark, njëjtë, i cili përbëhet prej baterisë apo burimit të rrymës, lampës apo shpenzuesit, telave të bakri që janë përqyes dhe ndërprerësit. Po shini? Kjo do të thotë se që ky qark nuk paraqet sistem, për arsye se me qenë sistem, duhet të funksionojnë gjitha elementet e qarkut. Ka që ishte për sëndës të dashur, miru pafshim në orën e radhës.